Përshëndetje, të dashur lexues. Unë jam një vajzë 22 vjeqe, dhe aktualisht vazhdoj studimet në dekën e ekonomisë. Prej 4 vitesh jam lidhur me një djalë, i cili më don dhe e dua shumë. Jemi për mrekulli bashkë, aqsa për para një viti vendosëm të fejoheshim. Problemi është se familia ime nuk po e pranon lidhjen tonë. Ose më sakt, babai im, i cili është tipiku i fanatikut shqiptar. Prita me shpresën se do kthenin mendem, por situata edhe sot vazhdon si para një viti. Përgjigje e familjes time është jo përfundimtare, edhe pse i dashuri im nuk la gjë pa bërë në përpjekje për t'i ndryshuar mendjen. Dhe gjërat arritën në këtë pikë, ku nuk ka asgjë më për të bërë. Do t'i kuptoja prindrit e me në qëfse djali do të ishte njëri i keq, dembel, apo i harrakatur. Pas njëri si kupton arsyet e tyre, as që dëshiron t'a diskutojnë fare. Prandaj vendosa vetë t'a zbuloja arsyen se çfarë po ndodh. Një det, duke biseduar me nënën time, e pyesja, por ajo nuk thonte gjë. E losja të më tregonte se cila ishte arsyeja, dhe qaja me të madhe. Ajo më tha që babai, para shumë vitesh, paska qenë i lidhur me nënën e të dashurit tim, dhe paska shkuar deri në fejes, por familja e saj nuk e kishin lënë që ta merte atë. Për atë arsye, ai nuk mund ta shën në sy vjerën tënde bi, dhe duhet ta kuptosh, por një thash, mua, kush po më kupton që e dua atë njëri, mua nuk më intereson se çfarë ka ndodhur para 30 vitesh, të lutem, mbushja mendjen babait. Ose unë do të ikje tek ai pa lejen tuaj, nëna më thot, bi, ti mund të gjesh më të mirë e gjëra të tilla. Por tekon, fjalet e saj ishin boshe. Unë jam në një pikë ku i dashuri e më thot, në qofë se ka diçka që mund të bëj për ta rregulluar situatën, e bën, vetëm e vetëm, që unë të mos vuaj ka të shumë. Në të kundërtën më thot të iki me të. Unë jam shumë e lidhur me familjen time. Nuk do të doja kur të bëja diçka që do t'i lëndonte ata, prandaj kam pritur kaq shumë, por ama edhe të dashurin tem e dua. Është i vetmi që më kam mbështetur çdo sekond pa kushte. Më ka treguar në të gjitha format që më don, dhe do bënte gjithçka që unë të ishta me të. Jam në një situatë të rëndë, dhe unë, pas shumë përpjekjeve, vendosa të ikje të kidashuri em, natën vonë, kur të gjithë eshen në gjonë. I thash ati që të bënd të gjithshka me mua, dhe i thash që të vente të më mete, a jerdhe më mori dhe shkova në shtëpinë tyre. Por as vjehre em nuk e pritja që mirë, por i dashuri em nuk e ndëgjante. Lajmërova familjen dhe ata më thanë që nuk isha më vend në shtëpi, dhe më thëja që me kohë do t'a pranojnë këtë gjë. Fillova jetën normale shumë e lumtur me burrin, vjehrën, por jo edhe vjehrën, sepse ai nga do që sillej më thante në një fjalë që unë të ndihesha keq, por unë mundohesha t'ja shkalohem takimit me të. Gjithçka po shkonte për mrekulli, derisa një ditë vjehra ime shkoi tek motra e saj të rrente. Burrit tem e thirrin një shok për ditëlindje. Dhe unë mbeta vetëm me vjehrën. Burri më tha të rria në dhomë që të mos kesha kontakt me të. Ose ai do i thote që do të dalin bashkë dhe mendon se nuk jeni në shtëpi. Dhe kështu ndodhi. Burri im iko dhe u mbeta në dhomë,
Kaloi një orë dhe nuk dëgjoja as një zë. Kur pas një ore më erdhi vjehri në dhomë dhe më tha, ti këto qenke, po i thash. Tha mirë, sepse e kam pritur këtë moment, se dia se për çfarë e kishte fjalën. Filloj me fjalët, a e din te, se çfarë i ka bërë babajët në nëstime. E ka bërë të ndihet keq, kura ishte i dashuruar në gruan time. I thash, po e di, por është e kaluar, dhe nuk dua të merrem me atë punë. A i më tha, nëse nuk don te, do të merrem on, sepse do e përjetosh të njëjtën gjë, si gruaja ime që e ka përjetuar, dhe do vuash si nëna ime. Dhe aty e kuptova që babaj e ja kishte kryer atë punën me zarë vjehrës time. A i hoqi pantalonat para meje dhe nxori shkopin e ti. Dhe më tha, nëse dën, ne të shkojmë të familja jote dhe t'ju themi atyre ta pranojnë këtë martesë, do t'a kryesh atë punën me dëshirë me mua. Për kundraze, nëse kundërshton, atëherë do t'a bëj me zarë. Unë i thash më mirë iki nga këto, se sa e kryej atë punën me ty. Aty e pash që ati i ndryshoi fytyra dhe mu afrua drejt meje dhe me kapi duart më shtrëngoi fort. Më largoi fustanin dhe unë mundova të largohesha e ta largoja atë nga vetja, por nuk mundasha, sepse ai kishte shumë fuqi. Dhe ai i arriti qëllimit të tij me zarë dhe ma kryvi atë punën dhe iku më la duke qarë në dhomë. Dhe on, me një herë thira burrin që të vente, pasi i herdhe i tregova gjithçka, dhe i bëri fjalë me babajnë e ti. Dhe ne dalëm ka shtëpia dhe shkuam të jetanim në një banes me qera. Dhe unë atje i tregova rastin e burrit tem për babajnë tem dhe nënën e ti. Dhe e nuk dinte asgjë për këtë punë. Dhe në atë moment më tha, largohu nga shtëpia ime, sepse ai, nëse e ka bërë atë punë, me kohë do ta bësh edhe te, prandaj nuk mund të besoj më. Por pastaj, nëse doni ta dini çfarë ndodhi pastaj, midis meje dhe burrit tem, bëjeni kanalin subscribe. Faleminderit që ndjekët historinë time deri në fund.